Kurti ta pranoj asociacionin ose vetë menaxhimin Pa e ka pranu o Branislav? Me edhe me formu, edhe me realizu. Pa e ka për, jo, jo, jo. A e ka pranu vetëm nënshkrimin e ka kërkuar. Kurgjo, pa e pranu Serbia obligimin e vet. Atë film s'ta ka po. Veç kadale, ju lutem, zotri Albatros. Une, ju edhe duket që jeni ma i mençëm studio. Po jo, Por jo, ka një jo, herë jo, duhet me dëgju, edhe, edhe, edhe do bashkëbiseduesit. Jo, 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 mësu, duhet ne me bo, Kosova duhet me bo, S'kam na me Kosova bo, duhet me bo, na s'kam, jemi, ara, na plako, qyre me jemi- sulmu në je, Amerikë, Milaim, me sulmu shyqyr Amerikën, na Zotit, ma e mirë gjo, me. Qëti Milaim, ti kallzoj diçka ti e Branislavit. Amerika jeni si Komoroni e Prizrenit. Nga, bravo. E, atë më E, të- a pishe, Ofër janë, ofër janë. Le, Ofër janë. Ky qyre, logjika e tina është që na kina me sulmu Amerikën bre? Po, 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 Jo, po, kupton? po, po. S'ke bre, na jena të pavorën, Gjermania s'është e pavorën për Por atë është me është Serbia e gatshme sa pranoi. Serbia. A është Serbia Ka sa thotë, zbohet ai thotë kur e unë përmend marrëveshjen e kam Amerikën. e kam ofruar, thotë ai se ka nënshkru, si ka Kallzoj. pranuar parimet Nuk e ekziston asnjë shtet në botë që e ka dërzu krahinën e vet me pas pasaportat e vet. Serbia e ka fak, de facto e ka pranu pavarësinë e shtetit e Kosovës. Veç presim atë momentin de jure, cili është i finalizuar. Do vi, po ku ky momenti do Do të harrojmë prallat e vetëm- vetëm me romantistave. Albinin. Do të harrojmë prallat e romantistave. Në rrëshë, Institucionat paralele në veriu e vendit. Se ka rëzu, se ka fik regjimi e Albin.